Babë e bir kanë përfunduar në prangat e policisë së Lushnjës në kuadër të operacionit të koduar Fokusi. Shkëlqim Ajdari, 56 vjeç, dhe djali i tij Hasan Ajdari, 24 vjeç, banues në fshatin Ajdaraj, dyshohet se posedonin armë zjarri dhe lëndë narkotike. Operacioni nisi pas ndalimit të 24 vjeçarit nga shërbimet e patrullës së policisë në qytetin e Lushnjës. Gjatë kontrollit fizik, atij iu gjetën doza të lëndës së dyshuar narkotike kokainë. Pas arrestimit të të riut, uniformat blu vijuan kontrollet në banesën e familjes Ajdari. Gjatë kontrollit, në banesë u gjet një armë zjarri Kallashnikov, së bashku me një krehër me municion luftarak, që dyshohet se mbahej nga 56 vjeçari. Policia sekuestroi në cilësinë e provës materiale Kallashnikovin, municionin, sasinë e dyshuar të kokainës dhe automjetin me të cilin lëvizte 24 vjeçari. Operacioni Fokusi u zhvillua në kuadër të kontrolleve të shtuara për evidentimin dhe goditjen e veprimtarisë kriminale që lidhen me armëmbajtjen pa leje dhe shpërndarjen e lëndëve narkotike.